2 muaj pas tërmetit të 26 në Dorit, shumë familje në Durrës janë rikthyer të jetojnë në banesa e pallate të rrezikshme, pasi bashkia sipas tyre i ka haruar. Ankesat kanë edhe për vonesat në ekspertimin e banesave dhe lëvrimin e bonusit të qeras. Këta banorë të lagjes 13 në zonën e plazhit në Durrës, pallatit të cilve u dëmtua nga tërmeti, protestuan për atë që e quajnë neglizhencë dhe harresë nga bashkia dhe qeveria qendrore. Kanë kaluar më shumë se 2 muaj nga tërmeti, ata ende nuk kanë asnjë përgjigje nëse mund të jetojnë në këtë pallat, ku ngren alarmin për dëmtimet që ka marrë si pasojë shkeljeve nga ndërtuesit. Këtu tash tërmeti ka bë punën e vet, po edhe këto 2 pallate që janë njëtë me njëra tjetrën, janë bërë shumë afër. Kështu që lëkundjet e tërmetit kanë qa tubacionet edhe ujt rrjedh në faqet guzhinës dhe ka është drejt shkatrimit çdo gjë. Tërmeti nuk më bën një gjë, sepse e prishi vetëm këto katet e para. Po të shi shiu ka hykërcish mrena, për ashtu se ajt i palatit tjetër që u kam shtetë të ne, ka hudh ujë në tonë këtu dhe komplet ujti të shi nga katit dhjetë dhe në 6 vje poshtë. Ne mu ka prish kret, se u lukut janë bashku 2 palatet, në u luku është qa. Kret edhe bi ujti katit tete kam. Bashkë me këtë qokë, unë të shkojmë këtë qofë, s'ti filmosh. Nga kati dhe dyri, kë kati parë, po bi shpia në tokë. Ki janë heqë këndur bufet, janë heqë kret, e po bi në tokë. Ne du mi zjedhje. Po si më vloj dajta, vërdo shife. Dishoni më ka qamë, dishoni kom poshtu. E kërkojmë vetëm një gjion nga bashkia. Kërkesin që kemi ne, ta din pakten, është e banushme, apo e pa banushme. Këto dy gjion a i dojnë. Se kanë ardhe, kanë kontrolu franqezët, thanë është pabanushme, do vinë ekspertiza tjetër, nuk kanë ardhe. Kjo është gjitha, në më thonë që ujti ka njësë më futë në përshpia në përgjona, bëbot do me dhe me i malë. Është i presim përgjigje, në më thonë se që do bëjmë. Ankesa kanë dhe për bonusin e qeras, banorë thonë se nga hoteli në Zorën, por pagesat ende nuk ja u kanë dhenë për bonusin e fituar. Bashkia asë një logjidhe, për shumë unë jam kam hikë, me qera nuk banoj këtu tash se është e pa banushme. Edhe bonusin e qera sa akoma se kemi marrë, unë kam hikë prej këtu dhe banoj një shpi private me qera. Ju pagoni vetë qeran dhe ende nuk keni marrë bonusin nga bashkia? Nuk e kemi marrë akoma bonusin, kemi qua dhe numërin e logarisë, kështu që ne jemi shumë qetësuar dhe duam një zgjidhje sa më shpejt. Pronari jonë ka falimentu, nuk është. Bashkëpronari që është inxhinieri i famshëm Farruk Kaba, ka pruj një persona me regullu, me e hek lakështinën, nuk e lejo bashkia për pa artë specialistat me e pa dhe i njerë. A është e regullt, apo së është e regullt? Bashkia asisen, bashkia më thotë mu shkomer për shëpërtizimin në Tiron, se unë kam ja 15 vjetë tjeri këtu, që të më është bonus tjeraje. Ne përrim në përrukë. Gjdo takse të atimet i kina pagu, po, që kërko për meje? Po jo do, si jo. Ate të ju ka bëje pa shëpërzimin këta këtu, të një feshë jetë dërsakte. Absolutisht asë i zgjidhe, s'ka në ardhas me nga pa mo, se jo zgjidhe tjetër. Êshtë, kemi njëtë në për hotelën në për gjona, unë jam kërë amana dhe më tonë që ri privat nuk e ka me kontrat pronari, kanë mi të njëtë privat aty dhe më tonë më ka abderën, kaqë. Unë kam qëtë gjitha dokumentat në bashki, qëfar kanë kërku atje? I qova të gjithve prej në katë të nanë, dhe i të katë im, ju është futë bonusi, mu që e kam shpin totalisht të shkatruar, më tha që ti e ke të banushme. Nuk ditë një. Unë ka që me datë 26, qëra tërmeti, unë kam dalë me 3 fmi, me burrin veti 5 i kam dalë në rukë mave. Burime nga bashkia Durrës thanë se këto familje kanë përfituar bonusin e qeras, por pranojnë faktin se ende fondi nuk është lëvruar, ndërsa për gjendjen e pallatit pritet të bëhet një ekspertim i thelluar për të vendosur nëse është apo jo i banueshëm.